Dele e zez, Beatrix flet për gjendjen e saj, jam në lot prej josh. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Beatrix Ramosa është ndarë nga Donaldi dhe prej disa ditësh këngëtare është distancuar nga daljet publike, madje dhe postimet në rrjetet sociale kanë qënë të pakta. Orët e fundit, Trixa ka postuar një histori ku mban kokën ulur dhe mban një kapele e cila lexon Delia e Zez. Me këto mesazh, ndoshta këngëtare ka dashur të thotë që në trekënd qimbora Donald Beatrix është part nga të gjithë si Delia e Zez, nisur ka paragjykimet që u bën në rrjet. Ndërkohë, ditën e sotme ka postuar një status ku falenderon fansat për mbështetjen. Trixa ka shkruar në Instagram, dashuria dhe mbështetja që kanë marrë nga fansat e mi është prej asaj që imagjinoja. Një jam pa fjalë dhe në lot, duke e ditur se njerëzit kujdesen, asnjëherë në jetën time nuk e kisha menduar se do ta përjetoja këtë. Ju jeni njerëzit e mi të preferuar, ju më bëni më të lumtur çdo ditë dhe fakti që unë mund t'i bëj të tjerë të lumtur më bën të ndihem në lot, si flutur, e lumtur dhe falënderuese. Ju dua të gjithëve me zemër përgjithmonë. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.